Djelja e ullirit nis zakonisht në fund të muajit shtator dhe në fillim të muajit tetor, kësaj radhe, nuk kishim një sezon të gjatë sa i përket ullishtaris, na thot pronari i mullirit Ponte, Adnan Kollari. Kushtet klimatike nuk kanë qenë përshtatshme për me qenë një sezon ashtu si që duhet e ullinit, pranvera ishte shumë me shina, kurse vera tepër e gjetë, atëherë kur i desh të ullinit ma tepër, shiu nuk ishte, kështu që kohëra ishë bëjegi e rudhun, edhe besoj që për një periudhë shumë shkurt sezon një ullime ka mu përfundu. Them kështu jena në fillim edhe në mbarim, dhe me thanë jena ishë një periudhë shumë shkurt që ka me zgjatë kështë sezon, sepse ullini ishë pjek me ta me zorë, edhe voj ndoshta do mbrim me zjerë një super kvalitet, por jena optimist. Par ullini vjetër me thanë që një pjesë shumë e madhe edhe nuk ka pas prodhim as pak, derisa këta sortet hibride diku edhe kanë pas. Kollari tregon se një faktor i rëndësishëm për një sezon më të gjatë të ullishtës ndikojnë edhe kushtet klimatike, ai po ashtu bën edhe krahasimin nga viti i kaluar për sezonin e ullirit. Tan varet prej këti mot cili ishtë i ardhë, shiu ish, afër, erënat e mëdhaja ka me qenë, kështu që për një periudhë shumë shkurt ka me shkund edhe gjitha, me thanë ai frut, me thomë, aja kokër që ka ishtë ndek, ka me ra dhe sezoni më ranë. Pra, pa krahasushëm, me thanë, vjetë edhe si vjetë janë pa krahasushëm, sepse kushtet klimatike vjetë ishin shumë atë mire se që janë si vjetë, flasë për sërës prapë aja pranverë cile ishte vjetë si vjetë nuk ishte, nuk ishte aqë reshje, kurse në ngusht, kur atëherë ullinit nuk ju deshte shiu, atëherë shiu, edhe me njëra aktivizoj këtë mizën, cila sulmej kokrën e rudhje dhe ajera. E mire do ishte që kokrat këputet prej degës, edhe një periud shumë shkurt bjet mullit përpunot në zirët një vaj mirë. Atëherë të presim këtë kjo frut bin tokë, a i do tjeti kvalitetit më të ullët. Kështu që apelom këta qytetarë të cilve i kanë ullishtat, banjë, shkundjen sa më parë, që të marrin më kërë diçka për ullinit. Familja Kollari ka një tradit mbi 200 vjeçare në përpunimin e vajit të ullirit, në manifestime të ndryshme ndërkombëtare, si që është noqnjak dhe të ngjajshme, që kryesisht organizohen në Kroaci i janë dekoruar me medalje të shumta, por edhe ma atë të artë në manifestimin e 4 të ndërkombëtar, ditët e vajit të ullirit në Dalmaci, për cilësi të vajit ekstra të virgjër. Ashtu na tregon edhe pronari i këtij mulliri Adnan Kollari që pak ditë më parë ishte në një panajir ku morri pjesë për vajin e ullirit. Po isha në Nosnjak, ish majt në qytetin Tuçepi në Kroaci, aty arrita me marrë medalin e art, diçka që prej malit zi shumë rallë dhe fitojnë, edhe në Dalmacje, në rëthanë Zadrë, ka marrë këtë tjetërën, njajt medalet artë. Për kvalitet të ekstra virgjër. Të dyjat për të njëjtën arsye. Po. A mendoni që do të ketë përsëri panajire të tilla dhe mendoni që do të merrni pjesë përsëri? Panajire të tilla ka, sa të janë për çdo vit, por mendoj për momentin nuk kena çka të çojmë atje. Sepse kualiteti nuk mendoj se ka më mrit në atë nivel që kena pas vjet.